Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Plani tranzicionit për zbatimin e rregullorës së re të Bankës Qendrore të Kosovës ishte temë takimit që presidenti Avjosa Osmani pati me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeffrey Hovenier. Presidenti Osmani ritheksoi mirënjohjen e thellë për mbështetjen e përhershme të SBA-s për sovranitetin, kushtetueshmërinë dhe integritetin territorial të Kosovës. Në takim u diskutua edhe për bashkëpunimin sa i përket agendës ndërkombëtare në muajin novembër, si dhe për bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes. Zhvillimet politike në vend dhe heqja e masave të BE-s ndaj Kosovës ishin temë takimit që kryetari i PDK-s Memli Krasniqi pati me shefin e zyrës së BE-s Thomas Fizjong, ambasadorin e Francës e zë vendës ambasadorët e Gjermanisë dhe Italisë. Krasniqi njoftoi se ka siguruar diplomatët se PDK do të luajë rol konstruktiv në procesin e integrimit euroatlantik të vendit, duke potencuar se qytetarët nuk duhet i vuajnë pasojat të një qeverie të papërgjegjshme dhe jo bashkëpunuese. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka refuzuar të marrë pjesë në takim më 27 shkurt në Bruxelles për të biseduar lidhur me rregulloren e re të BÇK-s që përcakton mënyrën e përdorimit të valutave të huaja në Kosovë. Madje akuzoi emisarin Lajçak për shkelje të parimeve, pasi palët duhet të pajtohen paraprakisht për temat e diskutimit. E zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano deklaroi se një sjellje e tillë Bislimit është e papranueshme. Një takim mes Kosovës e Serbisë është planifikuar të mbahet më 27 shkurt, ku palët me ndërmjetësimin evropian do të duhej të diskutojnë për çështjen e dinarit. Ftesën për mbajtjen e takimit, emisari evropian për dialog Miroslav Lajçak tashmë e ka dërguar në Prishtinë dhe Beograd, ka konfirmuar Peter Stano, zëdhënësi i Bashkimit Evropian. Pra, çfarë duhet të ndodhë në kontekstin e dinarit? Përfaqësuesi i lart Josep Borrell u takua të dielën e kaluar me kryeministin Kurti dhe presidentin Vučić, ku është diskutuar kjo çështje. Si vazhdimsi, emisari Lajçak i ftoi palët që të vazhdojnë diskutimet në lidhje me këtë të martën e ardhshme në Bruxelles. Por derisa ne nuk i komentojmë zakonisht korrespondencat me partnerët, mund të them se ftesa nuk i drejtohet një personi të caktuar. Thjesht, ne u alam palëve që ta dërgojnë këdo që e konsiderojnë të përshtatshëm të vi dhe të merret me këtë çështje. Një ditë më herët, ftesën për takime ka konfirmuar edhe kryenegociatori kosovar Besnik Bislimi, duke thënë se të njëjtën e ka refuzuar me arsyetimin se çështja e dinarit nuk është pjesë e dialogut. Në vend që të bëj akuzat të rreme dhe të pabaza, do të presnim që Zoti Bislimi të vlerëson të përpjekjet e Bashkimit Evropian për të gjetur një rrugë dalje nga një situatë shkaktuar nga një vendim i njëanshëm dhe i pakoordinuar, dhe mund të them vetëm se kjo sjellje nuk është e pranueshme. Bashkimi Evropian si dhe shtetet anëtare kanë thënë se shumë herë platforma për zgjidhjen e çështjeve është dialogu, ndërsa mungesa angazhimi dhe mungesa vullnetit për t'u angazhuar do të ketë vetëm një rezultat, dhe rezultati do të jetë izolimi edhe më i madh i Kosovës nga rruga e saj evropiane. Akoma mbetet e paqartë nëse të martën e ardhshme do të ketë takime në Bruxelles, ku do të trajtohet çështja e dinarit. Zyrtarët evropian insistojnë se për këtë temë nuk është e domosdoshme prezenca e nivelit politik nga Prishtina. Ata akoma po llogarisin në vullnetin e mirë politik dhe konfirmimin nga kryeqendra kosovare se dikush do vije në Bruxelles për të diskutuar për këtë temë. Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Kuran Murati dhe përfaqësues të doganës së Kosovës dhe administratës statimore raportojnë në Komisionin për Buxhet të Kuvendit të Kosovës lidhur me realizimin e të hyrave për vitin 2023. Pashtu sot mblidhet edhe Komisioni për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal, i cili do të vazhdojë dëgjimin mbikëqyrës të Komisionit të Pavarur për Media. Për herë të parë, në Kosovë ka filluar vaksinimi i rregullt kundër kancerit të qafës së mitrës për vajzat e klasës së 6. Kontrollet e rregullta mjekësore ndihmojnë zbulimin e hershëm të tij dhe trajtim më të lehtë dhe më të suksesshëm. Edhe pse disa prindër kanë hezituar të bëjnë vaksinimin në fëmijëve të tyre me këtë vaksin, pasi ishin jo të sigurt në lidhje me efektet e vaksinimit. Ndryshe, testimi e rregullt me pap test dhe vaksinimi me vaksinën kundër virusit të papillomës humane parandalojnë rastet e kancerit të qafës së mitrës.
Shtëpia e njohur amerikane e ankandit Christie's në New York ka nxjerrë në shitje gjërat personale të legjendës së muzikës Elton John nga shtëpia e tij në Atlanta. Bi 900 artikuj që i përkasin legjendës së muzikës Elton John janë shitur në ankandin e njohur Christie's. Artikujt nga i shtëpia e superyllit në Atlanta variojnë nga fotografia dhe arti i nivelit të lartë deri te kostumet e skenës dhe enët e tavolinës. Natën e hapjes së shitjes janë shfaqur artikuj të tillë si kostumet dhe një piano e madhe mbi të cilën Elton John shkroi partitura për muzikalet e Broadway, Billy Elliot dhe Aida. Christie's vlerëson se shitja e koleksionit mund të sjellë më shumë se 10 milion dollar. Të ndëruar shikuesi, kjo të raportoj edicion të lajmeve. Faleminderit për momentin, miru pofshim.